Selamu alaikum të dashur miq, ky është emisioni Këndi i diskutimit dhe sot do të flasim për nderimin e mysafirit, do të shohim se sa është i rëndësishëm mysafiri për ne dhe si duhet pritur, cilat janë mësime islame në këtë drejtim. Me ne në studio është Hoxh Saad Kelmendi. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se vjen. Ne si jemi bashkë në këtë emision. Edhe për ne është. Hoxh, kur flasim për mysafirin, çfarë na mëson feja, sidomos feja jonë e bukur islame, se si duhet pritur mysafiri? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Falënderimi, lavdi, kulmori takon Zotit të gjithësisë, Allahun e madhrojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona qofshin mbi pejgamberin ton fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare të cilët e ndjekën, e pasuan dhe do ta pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e llogarisë përfundimtare. Fillimisht para se të fillojmë të flasim për temën, sikur që na mëson i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam, men lam yashkurin nasa lam yashkurillah, ai njeri i cili nuk din me falënderuar njerëzit nuk e ka falënderuar as Zotin. Duke u nisë për këtij hadithi, shfrytëzoj rastin ju falenderoj përzemërsisht për ftesën. Është nder dhe privilegj të jemi pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit shumë dhe njëkohësisht të diskutojmë për një temë kaq të rëndësishme, sidomos aktuale në ditët tona. Gjatë kësaj periudhe të verës, mysafirët kanë qenë në shprehje më shumë. Kanë ardhur edhe mërgjimtarët dhe ata janë në shtëpiat e tyre. Lidhur me pyetjen të cilën na parashtruat, feja jone ka jep rëndësi të madhe nderimit të mysafirit. Është prej edukatave të larta ngostia ndaj tij. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lidhur ngushtë besimin me nderimin e mysafirit, ku në hadithin e tij përmend men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ai person i cili e beson Allahun edhe ditën e fundit, le ta nderoj mysafirin e tij. Janë një mori ajetesh dhe një mori hadithësh të cilat flasin për vlerën dhe nderimin e mysafirit. Nëse mund të përmendim të gjithë pejgamberët e Zotit kanë qenë një koqir të mirë, të cilët e kanë prit mysafirin mirë dhe na kanë udhëzuar në të njëjtën kohë që ta presim mysafirin me nderime të larta, por Allahu e veçon një prej pejgamberëve që është i përmendur Kur'an si Khalilur Rahman, Ibrahimi alayhi salatu wassalam, ashtu thot Allahu xhaleshanu për të hel ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim faqal ala ta'kulun. Thot Allahu xhaleshanu i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thënë, a nuk të ka arritur ty lajmi o Muhammed për musafirët e nderuar të Ibrahimit alayhis salam? Thot kur ata hyn tek Ibrahimi alayhis salam dhe e përshëndetën me selam dhe ajo u ktheu selam, populli i panjohur, për shkak se ata ishin popull panjohur për të më herët. Pastaj tregon thot u ngrit Ibrahimi alayhis salam dhe me një strategji do të shkoj që të mos vrehet nga musafirët, me nxitim u asolli një veç të majm të pjekur dhe ju tha ala ta'kulun, a nuk po hani? Këto ajete po flasim tani për kategorinë e musafirëve. Për kategorinë e musafirëve. Këtu jemi vetëm bazë e fuqishme për të pritur mysafirët. Padyshim. Ibrahimi alayhis salam përndryshe ndihet është i njohur edhe me novkën Abu Difan, babai musafirëve, për shkak se ka qenë, sikur që e përmenda, një koqir shumë i mirë, përmendet në transmetime që pothuajse nuk ka kaluar ditë që ai nuk ka pritur në sofrën e tij ndonjë prej musafirëve. Dhe Allahu pra këto po përmend, po thotë tek ai hyn disa persona panjohur dhe e përshëndetën atë me selam, ai u ktheu atë selamin, dhe shkoi edhe këtu një edukat në këtë rast. Gjithsesi, dhënia e selamit, përshëndetja. Kur të hym në ndonjë shtëpi, padyshim kërkohet fillimisht leja, pastaj edhe dhënit selam atyre banorëve të shtëpisë, dhe kjo është gjithsesi, gjitha këto janë
Pjesë pritjes. Pastaj edhe fillimi i ajetit. A din ti o Muhammed, atë ka ardhur lajmi ty o Muhammed për musafirët që u nderuan nga Ibrahim a.s. Pra tregon një sjellje dhe një edukat të lartë në raport me musafirin. Dhe edukata vret edhe në ato se ai u ngrit dhe e therri për ta një veç të majmë në shej mirënjohje dhe shej respekti për ardhjen e tyre. Edhe pse dim se viçi është për disa njerëz më shumë, ai për disa njerëz më pak, për 3 vetat që kishin shku me vizitu, ai dëshiroi që t'i bënte një gosti dhe nder të madh atyre, prandaj edhe bëri këtë. Kjo është si fillim për bisedën. Pra që në kupton se mysafiri meriton shumë. Dhe pse muslimani hoq duhet ta shoh ardhen e mysafirit apo mysafirëve si diçka të mirë, si diçka të veçantë për të dhe për familjen e tij? Ardha e musafirit në shtëpi ka shumë të mira. Prej tyre është musafiri sjell edhe bereqet me vete. Në momentin kur të hyn dikush shtëpinë tënde dhe ti nderon dhe respekton atë, nderimi nuk është vetëm se me ushqim, nderimi është edhe me fjalë, me zemër, me fytyrë të buzëqeshur. Në fund, kur ai ndahet i kënaqur prej teje, prej gostitjes që ja ke bë, ai edhe do të lutet për ty dhe do të bereqeti i duas së tij gjithsesi se do të gjejë edhe familjen tonë. E kjo gjendet edhe në traditën tonë apo jo? Padyshim, elhamdulillah, Zoti ju dhash bereqet, pra ashtu është, shumë e bukur kjo. Duke qenë se populli jon është i mishërum me islamin, edhe nga tradita e bukur shqiptare është në nivel shumë të lartë mikpritja e musafirit. Po pra. Dhe si të duket një pritje mirë, një pritje bujare e mysafirit? Pritja, sigur që thash, pritja e mirë, pritja bujare e musafirit fillimisht musafiri duhet pritet me zemër. Populli jonë ka atë fjalën e bukur që thot buk e kryp e zemër. Dhe me thonë, edhe nëse nuk kemi, ku me ditë pasuri mjaftueshme për ta gostitur musafirin, nëse kemi zemër dhe fytyrë të buzëqeshur dhe e presim ato me fjalë të ëmbla, kjo është ajo esenciala. Pastaj çdo gjë tjetër që kemi mundësi që ta nderoj musafirin, kjo është më e mirë për ne. Dhe është ai bot kuptimi ndonjëherë që mysafir duhet pritur vetëm me bollëk të ushqimit e servimet të ngjashme. A është ky bot kuptimi i gabuar? Është bot kuptimi i gabuar, sigurisht që tham, për shkak se nuk është vetëm mikpritja në aspektin e ushqimit, është vetëm njëra nga ato mirësitë që na mund ta nderojmë musafirin. Musafiri nderohet, sikur që tham, edhe me fjalë të ëmbla, kur e bën me undi mirë musafirin, konakun tën, kjo është nderimi i musafirit. Kur e bën do të që ai gjatë kohës sa ka lënë me ty, bën që ka lënë çaste të mira dhe të këndshme, të gjitha këto do të jenë favorin tën edhe nesër shpërblim para Zotit xhaleshanu kur do ta takojmë. Dhe e përmendet Ibrahimin alayhis salam. Në anën tjetër, çfarë ishte Muhamedi alayhis salam në këtë drejtim? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka qenë shembull i bujarisë dhe shembull i mikpritjes së musafirit. Ai sallallahu alaihi wasallam kushdo që hynte në shtëpinë e tij mundonte ta nderonte në formë më të lartë të mundur që ishte. E nganjëherë kur dikush shkonte në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk gjente ushqim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga tradita e tij ka qenë sikur që ka ardhur një person, nëse më lejo tash ta them edhe këtë rast pe cilit do të marrëm mësim, dhe besoj që mësimet do t'i trajtojmë gjatë pyetjeve në vazhdim. Një person, një kalimtar i rastit vjen dhe shkon në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thotë se është i lodhur dhe ka nevojë që të strehohet, ketë konak sikur që themi ne, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ta nderuar as lart musafirin, fillimisht e pyet gjendjen në shtëpi, se si është dhe dihet, sikur që ka përmend Aisha radhiyallahu anha, thotë yati hilal, thumma hilal, thumma hilal, thotë kalonin muaj, një muaj, 2 deri në 3 muaj e nuk ndizej zjarr në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra në kupton nuk përgatitej ushqim. Ashtu është, nuk zihej pra ushqimi, për shkak se zjarri në atë kohë nuk është përdor për ngrohje, por është përdor për zirjen e ushqimit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyet, thotë çfarë kemi, thotë kemi vetëm se ujë dhe disa hurma.
dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëshiron ta nderon këtë musafir edhe më tepër dhe pyet shokët e tij, thot kush është ai i cili e nderon musafirin e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe ngritet një sahabi me emrin Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu dhe thot unë e marr atë ja Rasulullah, e marr në shtëpinë time dhe du ta nderoj, dhe shumë është më rëndësi kur shkon te shtëpia e tij ky sahabi i nderuar dhe i drejtohet bashortës së tij, zojës së shtëpisë, duke thënë ekrimi dhaifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nderoje musafirin e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky nuk është thjesht vetëm një musafir. Ky është musafiri i dërguarit të Allahut, që do thotë do duhet të kemi një tretman më të veçantë ndaj tij. Dhe bashortja e tij drejtohet duke thënë ma indana illa qut as-sibyan, na nuk kemi përveç atë ushqimin e fëmijëve. Dhe pastaj ky o zon si të veproj, thot hayini ta'amaki wa atfi'i sirajaki wa nawwimi sibyanaki idha aradu asha. Thot ja jep 3 udhëzime. Thot mas pari thot përgatite atë ushqim që është për fëmijët, edhe pse na do e shohim se antarëve të shtëpisë, fëmijëve, dy jepet përparësi gjithsesi, por në këtë rast ky ka qenë rast më i veçantë dhe ka qenë kohë kur kanë qenë do të para gjumit, kanë mujt fëmijët që atë natë të qëndrojnë ndoshta pak pa ngrënë, e të nesërme të hajnë, dhe këtu kanë bërë një vepër shumë të madhe, thotë atë ushqim që është për fëmijët, thotë servoja musafirit, thotë dhe ndale llambën. Edhe këtu është një mesazh i madh që do të marrim, dhe gjithashtu thot kur fëmijët t'i ka buria, do të mashtroj disi edhe bëri që të improvizojë disi, po dhe bëri që ata të flajnë. Dhe me këtë rast e veprojnë këtë veprim, ata musafiri, duke qenë se llamba ishte e fikur, ata bën një veprim, e morën ato lugët e tyre dhe duke bën improvizojnë, i rrokollesnin në për enët, sikur se kinë se dhe ata hanin së bashku me musafirin, musafiri atë natë do të ungop deri në fund, dhe të nesërmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet këtij sahabiut në namazin e sabat, duke thënë Allahu ka qenë i mahnitur me gjestin e juaj që keni vepruar. Dhe për të është zbritur pastaj një ajet i Kuranit që Allahu thot wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Thot të tillët janë ata cilët thot i jepnin përparësi të tjerëve para vetes, edhe pse vetë ata ishin të nevojshëm për këtë gjë. Edhe kush i largohet lakmisë dhe kush i largohet kooperacisë, ai vetë është i shpëtuar. Dhe këtu pra gjatë elaborimit pyetjeve mund nxjerrim edhe mësimet për kësaj ngjarje, inshallah. Dhe hoxh, pra nga këto shembuj që po tregoni, ne kupton se ne nuk duhet të shqetësohemi asnjëherë që kur na vjen mysafire nuk mund ta presim me diçka më shumë. Pos asaj që kemi. Absolutisht jo. Këtu pra, sikur që edhe ky hadith na shërben si bazë, se kam pas atë ushqimin e pakët, por bujaria e madhe që ishte për ta nderuar musafirin e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, edhe me kaq pak, se këtu ishte në pyetje zemërgjërsia. Pra, këtu e shohim e ka sakrifikuar ky sahabi një diçka të vogël që ka qenë për fëmijët e vet, por ka rrjedh nga një zemërgjërsi e madhe. Dhe gjithashtu edhe ajo grua kanë qëndruar për një kohë një sakrifisë të vogël, por një shpërblim i madh. Dhe sikur që ku ka më mirë se të përmendet do të ngjarja tyre deri në ditën e Kiametit, dhe ata të merren shembull dhe mosër në gostitjen e musafirit. Me pak. Dhe pastaj flasim për një njeri i cili pastaj edhe u përgëzua me xhenet. Ashtu është. Dhe hoxh, sa ka rëndësi mënyra se si flasim ne me musafirin, se si bëjmë muhabet, pra, si e shtrojmë muhabetin me të. Padyshim, njëra prej formave të nderimit të musafirit është edhe fjalët e mira. E i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith që përmendëm në fillim të këtij diskutimi, thot
men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. E përmend pra, thot prapë lidh me besimin, thot ai i cili beson Allahun edhe dërgurin e tij, le të flas mirë ose le të hesht. Edhe në raport me musafirin kërkohen që të kemi fjalët më të mira, fjalët më zgjedhura, mos ta bëjmë musafirin të ndihet si barr për neve, por ta bëjmë musafirin të ndihet nder për ne. Do të nuk është pra edhe i tillë është, pra është nder për familjen, është bereqet për familjen. Padyshim. Ati që i hyn musafirin nder, sikur që tham, do të jetë bereqet për tërë familjen e tij. Dhe do të përmendim edhe raste të tjera se si është bereqetin familje përderisa hyn një musafir në shtëpinë tonë. Dhe kemi shembuj tjera, apo jo? Gjithsesi, padyshim. Po do t'i përmendim inshallah në vit. Sigurisht. Dhe a duhet ta shohim, pra nuk duhet në fakt ta shohim nga kjo që thatë musafirin si barr, po duhet ta shohim si një mundësi e mirë për të përfituar pastaj sevapet tek Zoti. Padyshim, kjo është një mundësi e mirë, sikur që tham, për të fituar sevapet e Zotit, se bereqeti i asaj që ti gostit musafirin e përfshin tërë familjen tonë. Na do e shohim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar pej duave që shkonte kur dikush e gostiste musafirin, bon të thoshte inshallah në shtëpinë e juaj hyn agjerusit. Me ushqy një agjerus e kish problemin e agjerimit të tij pa të mungu pej agjerimit tën asgjë. Para mendo gjatë asaj kohe që bën agjerusi, lexon Kur'an, jep sadaka, bën vepra të mira, gjithë atë angazhimin ditor që ka pas gjatë ditës me vepra të mira, me ibadete, e fiton të shpërblimin kur e ngostit në agjerus. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thoshte në shtëpinë e juaj u ushqishin agjerusit. Pastaj thoshte u luteshin me lajket për juve. Me lajket ne dim që ku ka me lajke ka vetëm mëshirë, ka begati, edhe kjo është përmirësive të mëdha. Pra ka uruar që në këtë shtëpi të ketë gjithmonë mysafir special, sepse që është agjerusi. Në anën tjetër, hoxh, çka nuk do duhet të bëjmë kur kemi mysafir në shtëpi? Pra në kuadër të etikës të mirësjelljes. Në kuadër të etikës dhe mirësjelljes, përderisa kemi mysafir në shtëpi, në ato që përmendëm pak më herët, tham është do duhet të zgjedhim gjitha sjelljet dhe veprimet tona. Për shembull, nëse është pyetje te fjalët, të zgjedhim fjalët më të mira, fjalët më të ëmbla. Jo ta vëmë mysafirin në siklet, për shembull, të themi veprime, fjalë cilat ai do ndihet i sikletuar që ka ardhur në shtëpinë tonë, sikur për shembull të themi mirë që erdhe se un pota një termin edhe kështu ai ndit gjatë të kohës nuk do të dihet rad edhe komod në shtëpinë tonë. Ose duke i thonë për shembull i dërgon fëmijët për të bler diçka në praninë e tij dhe i thu shko blej këto gjëra, por edhe pse çmimet janë ngritur, janë të larta, ajo e bën dihet siklet musafirin. Ti realisht nuk e ke nderuar musafirin. Anën tjetër do të ta marrësh telefonin gjatë të kohës përderisa musafirin e ke në shtëpi. Kuptohet ndoshta kur të jenë ndonjë gjë emergjente, kupton edhe mirëkuptimin e tij edhe këto, por ti të lëzësh me telefon në praninë e tij, kjo tregon mungesë respekti. Në anën tjetër të angazhohesh me diçka tjetër dhe ta lësh musafirin anash, gjitha këto janë veprime të cilat nuk i takojnë karakterit të një besimtari. Dhe në anën tjetër, a do të ishte më e mirë që mysafirin nëse jo ta kthejmë, por kur të na lajmërohet se po vjen, të themi të presim një ditë tjetër, nëse nuk kemi të gatshëm ta presim më së miri? Unë mendoj, kjo është një prej çështjeve që do duhet të edukohet populli jonë me këtë, për shkak se nganjëherë ne kemi do të si kompleks, nëse dikush na thotë du të vi, edhe ne patjetër për shkak se mund presim, por pastaj manifestojmë një mosgatishmëri për nëse nuk jemi të gatshëm, gjithsesi se kjo do të manifestohet, do të vrehet ajo. Ne jemi njerëz, kemi halla, kemi probleme. Më e mira do të ishte sikur se thatë, nuk jam i gatshëm,
për sot pres, do të rast një ditë tjetër dhe do duhet të ketë mirëkuptim nga të dyja palët. Por edhe duhet ta thras pastaj. Edhe duhet ta thras, gjithsesi. Po, është si një premtim që patjetër. Mirë, do të flasim edhe për ndikimin e mysafirëve tek edukimi i fëmijëve, por edhe çështje tjera. Por tani dashur miq, shputemi për pak çaste. Jemi rikthyer dashur miq, po flasim me Hoxhën Saad Kelmendi këtu te këndi i diskutimit lidhur me pritjen e mysafirit. Dërsa pikërisht Hoxh, siç e paralajmëruam, do të ndalemi te çështja e se sa mund të mësojnë fëmijët nga ajo çka bëjmë ne dhe se si sillemi ne me mysafirët. Fëmijët më shumë mësojnë nga ajo se çka veprojnë na, se sa në ato se çka themi. Ne do duhet të jemi shembull i mirë për fëmijët tonë me praktikën tonë, se si t'i nderojmë musafirin, dhe është këtu mendoj do duhet të jetë një plan. Mos mbetet fëmiu si spektator kur vjen musafiri në shtëpi. Një lloj organizimi që secili ta luajë rolin e tij në shtëpi. Ta ndjejnë ardhjën e mysafirit. Ta ndjejnë ardhjën pikërisht, kjo është ajo që duhet të them. Për shembull, ta angazhosh fëmijën, njërin prej tyre duhet t'i thosh ti duhet ti vendosësh ujë musafirit. Atij tjetrit duhet të ndihmosh për t'i pastruar duart. Secili ta ndjej peshën, rëndësinë dhe ta di se ka një rol dhe ai të kënaqet duke i shërbyer musafirit. Kjo mendoj është ajo praktika më e mirë që do duhet të ishte në nderim të musafirit. A mendoni që fëmijët tanë po e marrin mjaftueshëm? Elhamdulillah, në shtëpiat besimtare musliman, përderisa janë të edukuar me këtë edukat, sigurisht dhe thamë fëmiu është ai i cili emiton, dhe elhamdulillah kemi raste kur fëmijët edhe musafiri habitet nga gostia që i bëhet atij. Fëmiu me kapacitetin që i ka njëherë edhe ato gjërat e vogla që i ka që mundohet m'ia thonë musafirit, për musafirin është diçka shumë brezlonëse, se tregon një kulturë që ka marrë nga familja vet. Na do duhet të jemi sikur që mësohemi nga dietarët dhe nga hadithet profetike që duhet të edukojmë fëmijët para se të lindin ata. Që nënkupton? Që kjo nënkupton të jemi vetë të edukuar në mënyrë që ata të marrin nga edukata jonë dhe t'ua transmetojnë. Cilësitë e mira. Hoxh, flasim tani për ndikimin e pritjes së mysafirit, por edhe shkuarje si mysafir. Sa i afron njerëzit një vizitë familjare të zëm që mund të realizohet mes antarëve të familjes e kështu me radhë? Jemi ne sot në këtë periudhën e teknologjisë, ku ajo ka marrë një hovë të madh zhvillimi, dhe elhamdulillah nëse përdoret për mirë, kjo është një lehtësim që ju bëhet njerëzve ditët e sotme, por ajo që duhet të them, një vizitë praktike që mund t'i bëhet një familjari, një shoku, është shumë më e mirë se ndoshta qindra thirrje që mund t'i bëjmë atij. Për shkak se është ndryshe prania fizike me aspektin e anipse edhe kjo është një nga formave, por prania fizike ngjall nostalgji gjatë komunikimit, ka buzëqeshje, çdo send pastaj llogaritet shpërblim. Inshallah edhe kur ta përshëndesim, kur shkojmë në shtëpinë e tjetrit ta përshëndesim me selam dikon, ajo shpërblim vete. Përderisa ja shtrëngojmë duart njëri tjetrit, po flasim për mashkulli, femrat femrës, edhe këto ka në hadithe do i bin gjunohet përderisa përshëndeten ata me dorë, buzëqeshja në fytyrën e vllaut tënd është sadaka. Fjala e mirë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur është sadaka. Gjithashtu të bërit të ndihet mirë musafiri, momentin kur ai largohet edhe ka një përshtypje të mirë nga ndeja tek konaku yt, kjo e bën që është arrit qëllimi i pritjes. Ky është edhe synimi i gjithë asaj që do duhet të bëj. Mirë, le të flasim tani pak për mysafirin. Edhe ai duhet të di diçka. Padyshim edhe ai ka hakun e vet. Edhe ne kur shkojmë mysafir duhet të dim ca gjëra. Padyshim. Ka përgjegjësi normalisht, si duhet sillet. Normal. E kështu me radhë. Po, sikur që përmendëm, edhe një koqiri ka përgjegjësitë e veta, po në të njëjtën kohë edhe musafiri i ka edhe përgjegjësitë e veta. Prej asaj që do duhet ta dim nga në raport me musafirin,
E para që e kisha me cek është ata që shpesh kanë thonë dietarët kur shkosh në ndonjë shtëpi, hyn sikur se të jesh i shurdhër dhe del sikur se të jesh i verbër. Mos shkosh në një shtëpi me qëllim ta shohë se si kanë hulumtimet. Kjo nuk është në etikën e musafirit që duhet të shkon. Në anën tjetër, mos ta rëndojnë koqirin. Ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë mikpritja ose gostia është 3 ditë. Përmendet ditën e parë duhet ta nderoj me nderimin më të madh mundur që është. Pastaj 2 ditët e rëndëmta, 2 ditë të tjera do të jetë një gostitje apo nderim i rëndëm, sikur që hajmë ushqimin edhe për vete, dhe pas kësaj është i liruar. Mund ta lirojmë musafirin, nëse dikush insiston që ta mbajë më gjatë, është e drejtë e tij, por këtu na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe një limit që musafirit mos ta vëj në koqirin në siklet, mos ta vëj në atë pozicion ku tash jemi në kohën, sikur që thamë, periudha dinamike, koha e punës, angazhimeve, dhe duhet edhe ai të ketë parasysh. Pra, edhe kjo mund të ndodhë, që mysafirit ta vështirësoj familjen ku është. Po, edhe kjo. Prandaj mendoj edhe kjo është pej atyre gjërave preventive që kanë ardhur të mos vije deri tek mosmarrëveshja mes negociantit dhe musafirit. Dhe dinamika e jetës hoxh, për të cilën po flasim pra në këtë kohë, dhe kur jemi vazhdimisht të zënë, a është arsye që ne nuk mund të presim mysafir? Mendoj edhe për njerëzit e mëdhej, dita dhe nata ka qenë 24 orë. Nuk ka ndryshuar diçka të tillë. Është vërtet e pamohueshme që në kohën tonë dinamika e jetës është shtuar, obligimet, por kjo nuk nënkupton që të mos kemi kohë të gjejmë për musafirin. Nuk na arsyeton. Nuk na arsyeton. Njeriu i suksesshëm është ai i cili e programon jetën e vet. Ai programon jetën edhe për ibadetin e tij, programon jetën edhe për vizitat e tij, edhe për gjumin e tij, edhe për ushqimin e tij, edhe padyshim një pjesë të kohës duhet ta ndajë edhe për musafirin. Sigur që tham, është bereqet dhe asnjëherë mos mendojmë se varfërohemi përderisa presim dikën në sofrat tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e tij, ta'amul wahidi yakfi lil ithnain. Ushqimi i njërit mjafton për 2 veta. Unë përderisa e ndaj me ty në sofër një ushqim që ndoshta është për një, përderisa hajmë bashk, atu edhe do të bie bereqeti, ai ushqim do të na mjafton 2, do të ngopesh edhe ti edhe unë. Pra kjo tregon që do duhet të jemi të kujdesshëm, pavarësisht dinamikës e jetës, që të gjejmë kohë edhe për këtë aspekt shumë të rëndësishëm në jetën. Apo humb, apo thënë ndryshe, apo zbehet pa kjo kultura jonë e pritjes? Thënë drejtën, në kohët e fundit vrehet që është zbehur, por besimtari gjitha veprimet që ndodhin në jetën e vet do duhet të jenë veprime që e këndellin ata. Përderisa po flasim për rëndësinë e mikpritjes së musafirit, ai do duhet të di pra që jo thjesht sikur që tham një telefonat ose diçka, por gjej mënyra, metoda në mënyrë që ta ftoj musafirin në shtëpinë e tij, për shkak se gjatë të kohës po përmendim sa sjell bereqet pranija e musafirit. Tashmë është modernizuar çështja e pritjes së musafirit. Po pritet në restorane, në kafeteri e kështu me radhë, dhe kur mysafirët vinë më radhë në shtëpi, duket sikur nuk kemi fort shumë mysafir, por i presim në restorane, iftaret organizohen kryesisht në restorane tashmë. Nëse bëhet një numër, do të ishte më e mirë të kthehemi në shtëpi? Nëse bëhet një numër i madh dhe hapësira brenda shtëpisë është hapësirë e vogël, ajo edhe mund të arsjetohet. Por nderi më i madh është nëse bëhet në shtëpi brenda, për shkak se ka një privatësi më të madhe, ka një nderim më të madh që mund bëhet, dhe këtu kur jemi tek musafiri, nëse më lejon do të përmendë një rast nga biografia e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, se si sjell bereqet, do thotë, gostitja e musafirit në shtëpi.
pasi jemi duke fol për këtë pjesë, përmendet në një nga betejat që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte zhvilluar me shokët e tij, ka qenë edhe Ghazwatul Khandaq ose Ghazwatul Ahzab, beteja e Hendekut apo beteja e aty në aleancave, ku me mësimin e Selman el-Farisiut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori një mësim që të hap një hendek rreth Medinës dhe ishte një punë e rëndë fizike të cilin po e bënin ata, dhe gjatë kësaj kohe kishte gjithashtu edhe një uri të madhe ku shokët e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam shkonin dhe ju ankoshin të dërguarit të Zotit, i zbulonin rrobat e tyre, e mbarqet e tyre kishin të lidhur nga një guri, nga uria e madhe që mbizotronte në atë kohë. Dhe në këto momente, njëri nga sahabët e nderuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Jabir ibn Abdullah, shkon dhe gjen një moment kur i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: "Eja ti dhe merr edhe një apo dy veta dhe një ushqim vogël sa kemi du ndaroj." Dhe këtu tregohet një mrekulli, por këtu e shohim edhe bereqetin asaj që tha musafirit përderisa ai është në shtëpi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fton gjithë ushtrinë duke thënë: "O ju njerëz, eja ne se jemi të ftuar në shtëpinë e Jabir ibn Abdullah." Dhe ku shkon Jabir ibn Abdullah e njofton bashortin e tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po vjen me gjithë ushtrinë, po shumë. Tash edhe këtu shohim anën tjetër, ata që tham kolektivitetin familjar në pritjen e musafirit. Bashortja e tij nuk ka anku me thonë: "Jen vete, unë tash për dy veta nuk ka ushqim", ajo vetëm pyeti: "A ke dërguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se sa kemi për ushqimit?" Tha: "Po, mos e ke dertën." Dhe përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fryu ati ushqimi dhe nga mrekullia ka qenë se gjithë ushtria kanë ngrënë dhe kanë mbetë edhe ushqim në sofrën e tyre. Kjo padyshim ka qenë mrekulli, por në anën tjetër tregon përderisa kanë shpreh gatishmërinë për mi ftu ata në shtëpi, përderisa kanë shpreh gatishmërinë, edhe pse sikur që tham kanë qenë nevojshëm ndoshta vetë për ngrënien e atij ushqimi, po me ndomet të tjerët pikërisht aty edhe ka zbrit bereqeti, dhe ky është ai bereqeti që do duhet të synojmë secili. Padyshim. Në anën tjetër, hoxh, çfarë lidhje ka mikpritja me dashurinë mes vëllezërve? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka thënë: "Tahadu tahabu." Bëni dhurata njëri tjetrit, do t'ju shtohet dashuria ndaj jush. Pej dhurata që mund t'i bën njëri është t'ia dhuroj jo vetëm ushqimin, sikur që tham, ushqimi është njëra pej formave të mikpritjes. Dhurat ka njerë është edhe koha që kushton dikuj, koha është shumë e çmueshme. Dhurat është gjithashtu, pra sikur që tham, fytyra buzëqeshur. Do të gjithë ai e lën angazhimet, sidomos për shembull ditëve të vikendit. Ke ato ditë ndoshta i ke në dispozicion për të shfrytzuar për veti, ti ja dhuron dikuj për ta nderuar. Thot kjo bën që t'ju shtohet dashuria mes veti. Dhe e sheh që kjo është njëna prej rrugëve dhe metodave për afrimin e zemrave. Dashurinë që mbillet mes zemrave mes njëri tjetrin, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë gjë e ka përmend si formë për ta fituar edhe xhenetin e Zotit. Po i përmendi dy hadithe, cilat flasin për këtë vlerë. Kur i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam sapo arritin në Medinë, të gjithë njerëzit ishin kurreshtar me ditë se cilat do të jenë fjalët e para që do t'i thras pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe cilat do të jenë porositë e para që do duhet të mbesin në kokat dhe mendet e njerëzve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendi duke thënë: "Ya ayyuhan nas", o ju njerëz, afshu selam, përhapeni selamin. Selami do të thonë paqë, siguri, rahati. E kundërta e saj është armiqësia. Pra, mos u armiqsoni mes veti. Bëhuni të bashkuar mes veti. Afshu selam wa at'imu at'am. Edhe jepni ushqim njëri tjetrit. Wasilu al-arham, mbani lidhjet farefisnore. Wasallu bil-lejli wan-nasu niyam, tadkhuluna al-jannata bisalam. Edhe faluni natën kur njerëzit janë duke
duke fjetur, keni me hy në xhenet me paqe, me siguri. Pra, porositë e para ishin për raporte mes njerëzve. Dhe kjo automatikisht e bën edhe që ata ta dojnë njëri tjetrin dhe ta mshirojnë edhe të jenë të afërt me njëri tjetrin. Ka rëndësi që e para e punës është që mysafirit pritet me zemër. Gjithsesi, kjo është e para me gjitha. Prandaj edhe në traditën tonë shqiptare, sikur që përmendëm, thamë se ka qenë është edhe përdoret edhe si proverb se shtëpia është e Zotit edhe e mikut, apo është Zotit dhe musafirit. Dhe musafirit duhet të ndi për me tregu atë respektin më të lartë dhe nderimin më të lartë që duhet i bëhet atij, ai duhet të ndi veten sikur në shtëpinë e tij komand. Hoxh, në anën tjetër ka edhe momente e kompleksi tek ata të cilët presin mysafir dhe kështu pastaj a rrezikojmë që të na ndërhyj pritja tek sinqeriteti, pra të mos jemi të sinqert, po të bëjmë për sy e faqe çështjen e pritjes mysafirit. Gjithsesi, ka edhe raste të tilla kur njeriu ndihet kompleks, por ajo që duhet ta di është çdo vepër të tij ta lidh besimtari me njet. Sikur që thotë populli ta lidh me qëllimin e tij dhe përderisa ka një qëllim fisnik për me fitu kënaqësinë e Zotit, të gjitha mendoj, të gjitha rrugët tjera do të lehtësohen drejt arritjes së këtij qëllimi. Ka raste kur njeriu mund të ketë momente komplekse, por ajo që tham nuk është asgjë turp, nuk është asgjë marrë që momentin kur ai nuk është i gatshëm të kërkojë edhe mirëkuptimin nga ana e musafirit që ta pres në ndonjë ditë tjetër. Dhe pastaj mund të pasojnë keqkuptimet, hoxh? Kjo tek populli jonë është shumë e theksuar, por unë jo rastësisht e përmenda që do duhet të jetë si një kulturë që do duhet të mishrohemi me të. Thjesht njerëzit do duhet ta kuptojnë njëri tjetrin. Ne kemi raste kur vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend se njeriu nga edukata e hyrjes në ndonjë shtëpi, për shtëpive të besimtarëve, kërkohet fillimisht trokitja. Dhe kjo ka ardhur për shkak se njerëzit ndoshta nuk janë brenda shtëpisë, nuk janë përgatitur. Kuptohet, njeriu brenda shtëpisë ka privatësinë e vet, qëndron më lehtë se çdo kund tjetër, qoftë në zyrë, qoftë në vendin e punës apo dhe prandaj është legjitimuar kërkim leja që njeriu do të jetë i gatshëm që ta pres në formën më të mirën. Dhe sikur që përmendet, në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njeriu duhet të kërkojë leje deri në 3 herë për të hyrë brenda. Thotë momentin që nuk përgjigjen, duhet të ktheheni mbrapa. Dhe këtu nuk duhet të ketë hatërmbetje. Kjo është prej rregullave që ka pa feja jonë. Tash, elhamdulillah, tam është lehtësuar edhe kjo aspekti i teknologjisë, por kjo nuk duhet keq përdoret. Elhamdulillah, sa nëse dojna një takim me njëri tjetrin, telefoni është njëna prej mundësive shumë të lehta për me arritë drejt të takimi, por jo të shfrytëzohet do të si arsyetim jam i zënë, jam kështu. Valla, jena na më të zonë sa që ka qenë i dërguri i Zotit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili ishte në gjendje çdo kujt i bën të zgjidhje. Madje një fëmijë i vogël nëse i kërkonte diçka, ai e merrte për dorë dhe ishte në shërbim të atij. Merrej. Prandaj do duhet ta dimë se madhështia e njeriut nuk është vetëm ai i cili mendon vetëm për veten e tij. Prandaj është edhe ajo fjala në popull, fjalë e urtë që përmendet pa lënë keq nganjëherë nuk mund të bësh mirë. Nuk duhet presim të piqen të gjitha kushtet dhe mundësitë për ta ndërruar. Për të pritur në këtë rast mysafirin. Hoxh, ju vazhdimisht keni përcjell mesazhe të shumta gjatë këtij emisioni. Ju falenderoj shumë që gjetët kohë dhe të jeni me ne për të trajtuar këtë temë. Ishte kënaqësi vërtet që të jemi në mesin e juaj dhe të trajtojmë një prej temave
që është shumë e rëndësi për jetën e besimtarit, edhe që do duhet ta formoj karakterin e njeriut. Nëse më lejoni për fund kisha me dhënë dhe një mesazh. Patjetër. Jemi tash edhe në kohën, sikur që përmendëm fillim të diskutimit, kohën kur në shtëpiat tona hapën dyert, kemi mërgjimtarët tanë nga diaspora të cilët vinë dhe na vizitojnë. Ajo që është më e larta të bëjmë raport me ta është para së gjithash t'i presim ata me zemër të pastërt, me fjalë të mira dhe t'ju tregojmë atyre se ata janë shtëpiat e tyre. Gjatë kësaj kohe edhe ne na rastisi që të jemi në Mërgat dhe nderimin që na kanë bërë ata është i pa shembull që mund ta gjejë dikon tjetër, prandaj e mira duhet kthehet me të mirë. Patjetër. Para se ti shtrojmë sofrat, duhet t'i hapim zemrat, duhet t'i hapim shtëpiat dhe vetëm kështu do të vjen bereqeti i Allahut në shtëpiat tona. Allahu dhasht bereqet, begati, e harmoni, e lumturi në shtëpiat tona, në sofrat tona, në familjet tona, po e përmbylli se me ata që nëse e ndajmë të mirën me njëri tjetrin, e mira do të shtohet. Ndërsa nëse e mbajmë vetëm për veten, ndoshta do ta kemi ato fizikisht, por do të hupajmë bereqeti për cilin folëm gjatë të kohës. Po pra, faleminderit shumë edhe një herë. Dashur miq, këtu po e përmbyllim emisionin e sotëm, Këndi i diskutimit. Faleminderit shumë që na ndoqët, mirëmbëjtje.